محمد يا رسول الله، يا حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. فلندرهم الله صلاة السلام يجوب من أميرتون محمد عليه الصلاة والسلام، familjes ti, shokëve ti dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin besimin e drejt islam. Ma jetin e parë të surës Isra, po këthemi në takvimin apo në rjedhojen e kalendarit islam që na përkujton ndodhit me rëndësi në islam, e të cilat apo të cilat i ka borgjë çdo musliman të i di në jetën e përditshme, sepse ato janë pjesë e besimit, ato janë pjesë e ndodhive të cilat përveç që i ka ndodhë pejgamberit tonë alayhis salam, ato janë përmend edhe në Kur'an. E fakti që janë përmend në Kur'an, ne kemi përbërgjë ato ti sqarojmë, ato ti paraqesim, sepse janë pjesë e shpalljes hyjnore. Subhanalladhi asra bi abdihi, i lartmadhëruar qoftë Allahu i cili e bëri që robi i tij të udhtoj natën, për një pjesë të natës, min el mesjid el haram, prej mesjid i haremit, prej Mekës, ila el mesjid el aqsa, të xhamia e aqsas, apo të xhamia e kutsi sherifit. Kjo ndodhi e udhëtimit të pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, që ka ndodhur në një pjesë të natës, na dëshmon neve se për muslimant, sikur vendimet e ditës, sikur vendimet e natës janë të vlefshme. Sikur ajo që pejgamberi alayhis salam ka fol gjatë namazit drekës, para drekës, kohën e xhumas, kohën e ikindijes, janë të njëjta sikur se ka folën gjysë natës. Pra vendimet nuk mund të ndryshohen, sepse marë si tu dikush e unë natë kohë në konë fletë, ti e konë natë kohë fletë, po shpallja nuk flenë, e vërteta nuk flenë. Aja vjen momentin që Allahu fuqiplot ka dash të vi, edhe Zoti ka dash që ky udhtim kaq i veçantë të bëhet natën. Të dim të gjithë se për Allahun asgjë nuk është e vështirë në këtë dynja. Nuk ka qenë e vështirë edhe për Allahun këtë udhtim me bo ditën që pejgamberi unë a.s. me shku me vizitu atë vend ditën. Por ja që dëshira Allahut fuqiplot ka qenë që pejgamberi unë a.s. të jetë në një pjesë të natës, ku në pjesën e natës është me një hadith pejgamberi alayhis salam ka thonë, janë të zgjuar, nuk flejnë robrit e veçantë, robrit e devotshëm të Zotit, ata të cilët i lutën Allahut natën. Pra është bën në një kohë kur janë zgjuar robrit e Allahut të devotshmit. Prej Mesjid el Haramit, prej Qabës, prej vendit ku ka jetu pejgamberi jonë alayhis salam, prej shtëpisë të ti,
në Mesjid al-Aqsa, apo Kudsi Sherifi. Për të bë këtë ultim që asnjë pejgamber nuk e ka pas këtë mundësi që e pati pejgamberi jonë alayhi salatu wasalam. E që neve gjithve në abër me dije se gjdo vend që ka qenë pejgamberi jonë alayhi salatu wasalam duhet të përmendet në histori islame, por janë disa vende të cilat janë të veçanta me hadithet pejgamberit alayhi salatu wasalam. Një prej tyre është edhe Mesjid al-Aqsa, Kudsi Sherif. Është xhamia e tretë në Islam që një musliman shpërblehet te Allahu nëse merr udhtim me shku me vizitu këtë xhami. Ndërsa për xhamia e tjera nuk vlen kjo rregull. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha: "La tushaddu rihalu illa li thalath masajid." Mos merrni udhtim të mundimshëm përveç në tri xhamia. Mesjid al-Haram, xhamia në Mekë, Mesjidi, xhamia në Temën, Medinë, edhe Mesjid al-Aqsa, edhe në xhamin e Kudsit Sherifit. Për këto tri xhami pejgamberi alayhis salam e ka leju me marr njeriu udhtim, edhe nëse mundohet vetëm e vetëm me shku me vizitu këtë vend të shenjtë. Çka ka i vend i shenjtë? Ai vend i shenjtë ka si çdo vend tjetër. O ndërtesë u konë zalë për para ta shkambo me gurë diçka, edhe s'ka ku gjëtë veçantë si kur se shdo vend qëtër botës. Se shumë njerëz mendojnë, shka ku i ignorancës edhe gjehlit që jam veshin islamit, mendojnë që në Mekë adë një vorë e pengamerit. A shuala në qabe. Në Medinë dhije që është e pengamerit edhe se nam vorë i ti. Po ma është jashtë gjamiës. Edhe njerëzit nuk lutën vorë e dërunë azat. Edhe aty, në xhamin e Aqsas, Kudsi Sherifit, ka vorra. Po mos do të thonë që e bën të shenjtë sa është i vorrosur dikush aty, asnjëherë. Në vend në Islam bëhet i shenjtë kur Allahu fuqiblon e bën të shenjtë. Allahu Zotjale ka bërë atë vend të shenjtë ku me qindra e qindra pejgamber kanë gravituar aty, kanë jetuar aty, kanë bërë davet aty, edhe ka qenë kibla e parë e muslimanëve. E ky udhtim që po flasim ne ka ndodhë në vitin e 10 të hijret, të shpalljes, vali, në kohën, kur pejgamberi tonë, a.s. e kishte mësë vështiri punën e thirjes në islam. Pejgamberi unë, a.s. u mundua për shumë vite njerëzit me i këthy në fejë, në islam, në Mekë është fjala. Por armiqtë e Zotit, e dinin që ajo është i vërtet edhe shpallja është e vërtet, por nuk donin të pranonin. Edhe këshim bë asi ujdije që fjallë të pengamberit alayhis salatu wasalam as kush mos me i marë, sepse e patin shpallë njëri të shmendur, njëri magjistar, njëri që mirët me thashethemet e moqme, e qka jo tjetër këshim thonë për pengamberin tonë alayhis salatu wasalam. Morën vendim qëndrim që çdo kush që i ndihmon Muhammedin alayhis salam dhe muslimanët, ai duhet të leqitet. Do thot me bë bllokim. Embargo. Nuk guxon të ndihmohet asnjë musliman. Edhe në këto vit që po flasim ne, muslimanët përjetuan 1000 ditë. Më shumë se 3 vjet kanë përjetuar këtë embargo. Edhe gjatë kësaj embargo, leqitme që i bënën këta në Mekë, muslimanët, por mos me hjek dorë prej islamit, dhe gjani që kanë bë, asë nuk kanë mujtë me umartu me të atyje, asë ata nuk i kanë dhonë këtinve, pra nuk kanë pas. Bile, bile, disa që i kanë pas vajzët e tyne të martu me të jo muslimant, i kanë detyru këta pasanikt me alishu qikët, vetëm e vetëm që ata të hjekin dorë prej islamit. Po prapë s'ka ne këdur për islamit. Disa prej muslimanve u detyruan me bo emigrim, shku në Habeshe, në Abisini, në Etiopinë e sotme, pe me ik prej këti zëllumi. Disa të tjerë nuk ishin këto kushte me ikën, u deshke me ne qështu. Deri sa disa për tynë edhe kanë hongër, edhe rojt pëmve. Barnisht e kanë hongër, ku kanë gjithë, se s'kanë pasë.
ama me hjek dorë prej fejes asnjëherë. E kjo situatë e bëri që dy njerëzit më të afërt pejgamberit tonë alayhis salam, Hatijja radhiyallahu anha edhe Ebu Talibi, të smunden. Edhe të dytë mërënda këti viti kanë vdjek. Edhe në islam njëhet si kurse Amul Huzn, viti dëshprimit, kur gjithë muslimanët e kanë ndi këtë mërzi, ku njerëzit më të afërt pejgamberit alayhis salam kanë vdjek. E qka tash kjo? Kjo është diçka që pejgamberi on alayhis salam ka qenë edhe i krijes njeri, edhe i ka pas ndjenja, edhe ata ka kap dëshprimi, mërzia. Mbi tjetha Muhammed a.s. mori rrugun për Taif me i thirë në islam. Ku shkoj në Taif me i thirë në islam, njerëzit fillu në bua i gara me to. Edhe pa pejgamberi a.s. si s'ka aty dikush që i përgjigjet shpallis e Allahut, edhe me Zejdin, me shërptorin e ti, fillun me ik, me dal prej Taifit. Ndërsa fëmijët e Taifit i gjyshin me gur. Me gur i gjyshin. Përmendet që pejgamberi tonë alayhis salam nga trupi i ka pikuar edhe gjak, për aty në goditjeve që i ka marrë me gur. Pra gjitha këto ka ndodhur brenda një viti. Edhe Allahu subhanehu ve teala sikur përgjigje ndaj këti qëndrimi stoik të palë kundër pejgamberit alayhis salam, i dha diçka që asnjë pejgamberi s'i ka dhënë. Ajo që ishte pejgamberi alayhis salam ta bënte Isra'n e masanit të bënte edhe Mirajin. Tha pejgamberi alayhis salam, mbrëmje tha e pash një kafsh e cila ishte më e madhe sesa gomari, më e vogël sesa kali, e cila mërdinte shpejtësinë aty ku shifte syni, aq i shpejt. Është fjala për burakun. Edhe pejgamberi on alayhis salam ka mri në Kutsi Sherif, edhe është taku me vëllazrit e tij pejgamber, që këtu duhet ndalemi pak. Feja jonë e dim që nuk është tregime, edhe inspirim shpirtëror, por është me fakte. Edhe jetën e profetëve, pejgamberëve, duhet ta dim çdo musliman, se edhe pse kanë vdekur, edhe pse kanë vdekur, Allahu Azza wa Jall për ta ka një status të veçantë, jo për trupat e tyre, është fjala për shpirtat e tyre. Sikurse është për dëshmorët. Allahu Azza wa Jall ka thënë Kur'an, ata janë të gjallë, nuk janë të vdekur. Pejgamberi sa ka thënë në hadith, ata endën degëm deg, pemën pem, edhe hajnë kur kanë qef. Ama trupin e kanë vërra, është fjala për shpirtin. Ndërsa pejgamberi on alayhis salam këtë udhtim nuk e ka bërë me shpirt. Bi abdi, robi vet, cili është robi, ai cili ka trup edhe ka shpirt. Për atë dhe pejgamberi alayhis salam kur u kthy, edhe u tregoi muslimanëve se kesh mram në Kutsi Sherif, edhe në hapësira qiellore, kesh në xhenet, kesh në xhenem pash, shumë prej dyftyrshave u lëkundën. Që shka mundësi njëri me shku mërënda natës në Kutsi Sherif, në Palestinë, edhe më këthy, a neve na duhet një mujtë ditë me shku. Që shka mundësi dikush mërënda natës. Si kur të kishton në andër rëmkon, e pranushme. Amo, këtë tha kesh në vërtet. Edhe Allahu në Kur'an në e përmendi. Pra Allahu e mbështeti këtë ngjarje, që musliman duhet të kujtojnë se nuk është një gjën, një ndodhi e rallë, të cilën kanë mundësi njerëzit të zbukurojnë apo të jeshojnë. Pejgamberi on alayhis salam në momentin që e kreu namazin, erdhi refrefi, një tërheqje të cilën pejgamberin ton alayhis salam e qoi në hapësira qiellore, që nuk është bërë me burak më përpjet, në hapësira qiellore, që pejgamberi on alayhis salam tregon që para se me e bëgë këtë udhëtim, Gjibrili alayhis salam, pra melajkja e cila është e ngarkuar me shpalljen,
thot që zemrën time e ka marrë, e ka pastru me ujë zemzem. Pra pejgamberin tonë alayhis salatu wassalam i ka ndodhur ky pastrim edhe para se me bë këtë udhtim. Një ku ka qenë fëmi, edhe e dyta, kjo e treta, pra, ndërsa e dyta ka qenë para se me ardh shpallja. Pra do thot, zemra pejgamberit tonë alayhis salatu wassalam më konë e pranushme që me i prit këto ndryshime, duke di që edhe sot njerëzit të cilin merren me udhime të shpejta duhen përgatitje ekstra tepër të shtrenjta, që njerëzit në udhimet e shpejta me mujt me i përballu siç janë udhimet e astronautëve apo fluturimet që i bëjnë pilotët me aeroplanat e tyre special, sepse trupi njeriu nuk mund t'i përballojë, ndërsa makineria përballon, trupi nuk e përballon. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i hyni kësaj procedurës që trupi i tij të forcohet që të përballojë këtë udhim të cilin ne po flasim. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë udhimit tregon thotë se më janë ofruar 3 enë. 3 enë, njëna enë thotë ka pas ujë, njëna enë ka pas venë, raki, ndërsa ena tjetër ka pas qumsht. Edhe thotë kur më afru në të 3 enë, po më thojnë cilën të apesh ti, ajo ka me gjetë umetin tënë. Pejgamberi unë alistratus ram e mori dhe e pi u qumshtin. Me lajke apo i tregon, si kur të kshepi enën me uj, populli jotë do të ishtë ngulfatun prej ujit. E dyta, nëse kshepi venë, populli jotë i kishtë deviju. Nëse tha e zgjedhe qumshtin, i cili nuk e ndron originalitetin e vetë dhe është populli jotë është umet i uzuar. Për një gjërave tjere që i ka ndohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot gjatë Isras dhe Miraxhit, në çdo vend që kam shkuar me lajkeve, më kam propozuar që të bëj hijamin, umetin tem ta urdhëroj me hijam. Ndërsa porosia dhe urdhri i fundit që kur u takua me Allahun fuqiplot ishte namazi, që dëshmon për vlerën dhe lartësinë që ka namazi, i cili nuk është direkt prej pejgamberit tonë alayhis salatu wassalam dhe me lajkes, por është urdhën direkt prej Allahut azza wajel. Do thot, njeriu namazin kur ta falë e fal direkt për Allahun azza wajel, jo me ndërmjetësim. E Allahu azza wajel kët obligim që na e ka bëu 5 herë në ditë, nuk na e ka bëu në tokë farz obligim, por atë ka bëu në hapësira të Allahut pa kur një farë ndërmjetësimi. E që pejgamberi tonë alayhis salatu wassalam kur e pyetën, thanë, a e ke pa Allahun? Tha jo, vetëm e kam pa, tha, një nur, një dritë. Për atë dhe mendimi djetarë vështë që pejgamberi unë alayhis salatu wassalam, Allahun azza wajel, nuk e ka pa në këtë ngritje që e lore pranë Miraj. Edhe kjo është ajo që muslimanët e besojnë, sepse me këtë ndodhi nuk po lidhen sendet vogla, po lidhen sendet mëdhaja, si që është gjamia e Kutsi Sherifit, që është ndurë të jahudive, lusim Allah azza wajel, inshallah, ta e liroj për tyre, tjetë ndurë të muslimanve. Për tyre është që muslimanët janë të vendosur, sikurse që kanë qenë musliman të vendosur edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e masanej Allahu e nderoi me këtë udhtim të veçantë. Edhe tjetra është që Allahu azza wajel në këtë udhtim kaq të veçantë e bëri farzin e namazit. E pra nuk mund të themi që kjo ndodhi e Isra's dhe Mirajit është një ndodhi e zakonshme. Është një ndodhi që ka mundë të tjera pejgamberë më ndodhi. Jo. Kjo i ka ndodhur vetëm pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ndërsa muslimanët e kujtojnë këto ditë, sepse supozohet që në këto ditë, pra këtë muaj edhe ka qenë edhe udhëtimi i pejgamberit tonë alayhis salatu wassalam. Ne lutim Allahu azza wajel që të jetë razi neve dhe pra tonë Allahu azza wajel bëft që këto raste që ne i përmendëm edhe të tjerat jo vetëm të kujtojmë si histori si ngjarje, por edhe të marrim sim sigurisht e petyne. Taquli qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum wa alhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi al-Fatiha. الحمد لله الحمد لله الحليم العليم البر الرحيم كتب الإحسان لكل شيء وأعطى كل شيء ذي حق حقه
واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله عاش يتيما فارف لوعة الايتام وذاق في طفولته الم الحرمان فكان رفيقا بالضعفاء من النساء والاطفال رحيما بالارامل والايتام صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه واتباعه الى يوم الدين Falendrojmë Allahun ati fërullimit vetëm prej Allahut, falin e ndihmë kërkojmë. Salatet, selamet dhe uratat tona më të ngrohta të zemrëve tona i qofshin pejgamberit tonë Muhammedit alayhi salatu wasalam, familjes së tij, shokëve të tij, gjithë besimtarëve musliman që ndjekin rrugën e besimit të drejtë islam. Nderuar besimtarë, në shumë vendime dhe ligje botërore gjejmë përkrahje të vazhdueshme për fëmijët dhe të drejtët e tyre. Sikur e drejta për jetë, për ushqim, për shtëpi, shkollim, e çka jo tjetër, parashohin këto rregulla dhe ligje. Në këtë drejtim është vendosur edhe në organizatën e Kombeve të Bashkuara në New York, themelimi i UNICEF-it në vitin 1946. Që nga ajo datë mundohet kjo organizatë për dhe shumë të tjera të lehtësojnë jetën e fëmijëve dhe të rinjve në mbar botën. E cila me një buxhet modest prej 5 miliard dollarëve në vit, mundohet të funksionoj kudo kohë në botë. Ashtu e tek ne, ka qenë dhe është prezente me ndihmat e saj kjo organizatë, si shembull keni parë në përshkolla, qerdhe, asistencë sociale e të tjera. Por një gjë e cila fare, apo shumë pak përmendën këto organizime, është çështja e jetimit. Jetimin kemi folë ligjëratën e kaluar, do të flasim në këtë ligjëratë lidhur me jetimin. Pejgamberi selam ka thënë: "Ana wa kafiru al-yatimi fi al-jannati hakadha wa ashari bi subabati wal-wusta wa farraj bainahuma." Unë ai që kujdeset për jetimin do të jemi bashkë në xhenet, sikur ta dy gishta dorës dhe lëvizi njëri me tjetrin, pra aq afër ka më qenë pejgamberi selam, ai që kujdeset për jetimin. Garanton pejgamberi alayhis salam se ai që kujdeset për jetimin apo dikush që e bën, ai të gat garantuar mëshirën e Allahut. Sepse në dynja paraqiti mëshirën e vetë ndër një krijese të lanën mazdore jetimit. Në mesin tonë ka shumë jetim të cilëve është të marrë dhe drejta për jetes të barabartë me fëmijë tjerë. Ata sot vuajnë për ushqim, ata vuajnë për një fjalë të bukur, ata vuajnë për një përqafim prindëror, por të cilën nuk e gjenë dot. Allah thënë Kur'an, Araita alladhi yukadhibu bid-din, fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. A e ke parë jo Muhammed, atë që përgjënjeshtron përgjësin dhe logarin në botën tjetër, po ajo është që e përze në mënyrë të vrasht jetimin, pra e përze jetimin. E përze dhe në gjerë në rrugë për mëshirë, i zjetë frima për i emrit jetim dhe me shdo kusht dëshiron të lirohet për ti. Ku mbet islami të kënjëri, ku mbet mëshira të kënjëri, ku dhe të mbete njerëzia të kënjëri që ve pranë kështu. Po e në khiptë me latë nësitu filetam, a fenë ki huma ato abele kumin e nisa. Në qovë se friksoni, se nuk të tjeni të drejt nda jetimeve, atëherë martoni me ato gra që ju i përqenjë. Sa e sa njeri ka pas në nënkujdes vajzë dhe jetime, i ka martuar ato pa dëshirën e vajzës që ka qenë jetime, e ka shikë, ja ka marë mamin që ja ka lënë baba i saj, e qka jo tjetër ka ndodhë në disa shtëpi. Njërruar besimtar, pasit kryet lufta, ndarja e pasurisë të takonë dhe jetimeve të ati vendit. Allahu thotë në surën e Al-Anfal, وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى يُبَسِّمْدار قادني سنيه فيستا اساي تش فيتوات nga dinjë sën i takon për kujtuesve të Allahut të dërguarit të afërmit të tij dhe jetimëve. Edhe kur ndahet pasuria, një pjesë duhet të jetë për fukarëve dhe jetimëve. Pra ku bëhet trashëgimia? Ajo është pastrimi i pasurisë të vdekurit dhe sigurisht ndihmë për natën e vogël. الله في سورة النساء وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوا منه وقولوا لهم قولا معروفا كنت برزنتوني من دارين فاسوليس شكالان يبديكري يبني تأفن بنياك بر ضفرف نياك بر يبني نقايا رثوا نتولى في عال تميرا دلوار بسم الله نقا بكوري دمر بوليس شو الله كبر من فرقوي ديسن يتي تبچان يان بيت إيمت që përmendën në surën Kehf, kur Hazreti Musa a.s. u takua me Hidrin dhe ndjeku në tri raste. Njëri nga rastet ishte kur ata shkuan të një vend dhe kërkuan strehim dhe ushqim. Ata nuk i dhanë.
Edhe mas i dolën, Musaj i tha Hidrit, sepse drejtove murin, i tha sikur këtoj për të shpërblim. Edhe këtë ndjarje, Allahu në e tregon, ku thot, ku amal gjidaru fe kane li gulamejni e timejni fil Medina, fe kane të ehtë u kanë zëlehuma, fe kane buhuma salihan, fe rada rabbu kanë jabluga e shudda uma, fe este khrija kanë zëuma, rahmet e min rabbik. Por sa i përket murit, a ishte i dyjit gjelmoshëm e jetim të ati qyteti, e nën të, ata kishin një thesar, dhe babaj i tyre ka qenë njëri i mirë, e Zoti ju dëshiroj që ata dyjetimet të arrin pjekurin, e vetë të nxjerrin atë thesarin e tyre. Shkaku i devëshmërisë së prindit, Allahu e ruajti thesarin e ti nën mur, e bëri që Hidri ta drejtoj murin, e pastaj kur të rritin jetima dhe të ndreqin vetë murin, do të gjenë thesarin brenda nën mur. Kjo ishte një mrekulli Allahut për jetimet në fjalë, por edhe në përgjithësi në botë. Tregohet se Hazreti Isaja alayhis salam kaloi për ska një varri dhe dëgjoi duke u dënuar i vdekurit. Në vitin tjetër kaloi Hazreti Isaja përsëri ska i të njëjtit varr, por nuk e dëgjoi të vdekurit duke u dënuar. Isaja alayhis salam e pyeti Allahun për këtë varr. Allahu i dërgon melajke që i thotë: "O i dërguari i Allahut, këti të vdekurit, djali i tij sot, pasi që mbriti në pasuri, i andreqi sot një shtëpi një jetimit." Çka ku ja saj vepre të mirë të djalit të të vdekurit, Allahu ja ka ndalu dënimin ati në vahë. Dëllur vësë nda, shumë gratë të veja janë vetër papura, kujdesen për jetimat, që është për ta përshëndet këtë veprim të madhë kësaj nane, e cila kja hjek dorë nga jetë asaj, por nuk ka hjek dorë nga vlasët e saj. E të tjerët, duhet jenë zemërgjerë, dërdhanës, pa tjetët të ndihmoj nanën me jetimat, tja letësojnë asaj jetën, e pse jo, të ndreqin e një shtëpi ku, ato, ku ajo tjetoj me fëmijët e saj. Ha antum, ha ulaj të dhaune li të unfiku fi sabili la, fa minku me jebkhal, o me jebkhal, fa in nema jebkhalu an nëfsi, vëllahu, el ghaniju, vë antum, el fukara. Ja, ju pijeni, ata qiftoni për të dhenë rrugën e Allahu, e ka dikush për ju është bënë kopras, kopraci, e kush bënë kopraci, a i bënë kundër vetës, Allahu s'ka nevoj, ju jeni të vafër për Allahu. Kush jep, e ka për vetës, e kush bëhet koprat, prapë e ka për vetës. Por që të Allahu këtë gjestë dhe vepra asnjë nuk harrohen. Të gjitha shënohen dhe për to jepet llogari, qysh në dynja e sigurisht në ahiret. Pejgamberi e kam një hadith ka thënë për fund. Men dhamma yatimen baina abawayni muslimayni ila ta'amihi wa sharabihi hatta yastighna anhu wajabat lahu al-jannah. Kush e vën yatimin në kujdesin e dy prindërve, e ushqen dhe jep të pijë derisa të ngopet, Allahu ka mbështin xhenet atë. Nderuar besimtar, me raste të tilla si jetima, fukaren, njerëz të smur, Allahu e teston një njeri, e teston një familje, apo edhe një shoqëri. Kur Allahu jep rrezik miliona, miliarda njerëz, nuk është vështirë asnjëherë për Allahu që edhe për një fukarat jap rrezik. Por jo, Allahu dëshiron të nxjerr nga neve veset humane, njerëzore, të mëshirës dhe ndihmës tash tyre. E sigurisht që grupi që ka nevojë shumë për ndihmë dhe për krahje është grupi i jetimëve, të cilët jo vetëm gjatë muajit Ramazanit ti ndihmoj me zëqat, sadaku po dhe vitra, por ata ka nevoj gjatë tërë vitit të jemi afer me ndihma, veshmbathje, ushqime, dru për ngroje, punizim e uj, e pësoj edhe të kenë ata një shtëpi si ku që e kanë këtë dënjaje. Për fond, Allahu ish për blef, gjitha ta që kujdesen dhe që ndihmojnë kësaj kategorie njerëzve, por dhe gjitha kategorie tjetër në vendin tonë dhe në barë botën. Lutin e Allahu, se pësaj. Allahu Akbar Kabira, والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا جدكري الشلفات إيمان Çdo gjallës që ekziston, çdo gjë që jetën shijon, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriqoj, ja Allah të madhëron. الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد
وسبحان الله بكرة وأصيلا أذنون يا كرنون زار أذمان كرجال بران ذبين بين كركان دار يا الله تماظران إذ يلي كرجمان ذرفي يا كربتان إذا شيكر فيكون يا الله تماظر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.